Europol thot se për hir të parë në gjurmët e aplikacionit sekret të krimit organizuar ka rënë në vitin 2021, kur zbuloi atë në telefonin e një personit akuzuar për vrasjen e një gazetari në Holandë. U deshën 3 vite hetime që Agjencia Europiane e Policisë të zbërthejë infrastrukturën e këtij aplikacioni dhe përmbajtjen e 2.3 milion mesazheve në 33 gjuhë të ndryshme të botës. Në deklaratën e Agjencisë Europiane nuk thuhet nëse në këtë aplikacion është folur shqip apo jo. Por në një nga dëshmitë dhëna në vitin 2022 nga Nureddin Dumani, mund të thuhet se po. Gjatë dëshmisë dhëna atko, i penduar i drejtësisë pranon para prokurorëve të posaçëm se ka komunikuar përmes aplikacionit Matrix me Suel Çelën. Komunikimi, sipas dëshmisë së Nureddin Dumanit, është bërë në kuadër të interesimit të Suel Çelës për të vrarë Lulzi Mashën, administratori një shkolle private në Tiranë. Atentati ndaj Mashës dështoi. Dumani thot më tej në dëshminë e dhënë 2 vite e gjysmë më parë se përdori aplikacionin Matrix për të kontaktuar dy persona të tjerë që të kryenin vrasjen, që sipas tij Suel Çela i kishte ofruar si shpërblim 150.000 euro.